أشهد أن محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالًا كثيرًا ونساءً، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبًا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار. E falenderojmë Allahun Xhella Xhelaluhu me falenderimet më të sinqerta, ashtu si që meritoni madhi Zot falenderohet. Falenderimet i takojnë Allahu Xhella Shanuhu që kur nuk e shgënjen atë që ju lut dhe kur nuk u trishtua ai i cili kërkoi. I vetëm është i madhi Zot i përgjigjet lutjes së atij që është në hallën nevojë. I lartësuar është Allahu Xhella Xhelaluhu, Zoti që i përgjigjet lutjes me mirësi. I lartësuar është Allahu Xhella Xhelaluhu që nuk i shpëton pa dëgjuar ankesa dhe lutja e atij që është shkelur e drejta e tij. Ja Rabbi hadhi dhunubi fil wara kathurat wa laysa li fil hashri amalun yunjini wa qad ataytuka bit tauhid yashabuhu hubbun nabiy wa hadha al qadru yakfini. O Zoti im, këto janë mëkatet tona sa shumë që në kanë shtuar, e nuk pëshohim ma shërë ndo një vepër për të nashpëtuar, por se ne o Zot vim për parateje me dashurin për ty dhe për profetin alehi salatu e selam, e kemi besim të plotë se kjo ka për të namjaftuar. E shhedu e la ilahe illallahu ahdahu la sharikele. Dëshmojmë se i vetmi që me drejt meriton adhurimin, askush tjetë përveç ti është vetëm Allahu Gjeleshanu, krijuesi i gjithë shkaje. La ilahe illallah, kjo është fjala e besimit. La ilahe illallah, e themi me shpirt edhe me zemër, aq herë sa trokiten dyert e qellit me lutje me dua. La ilahe illallah, e themi me shpirt e me zemër, aq herë sa madhrojnë ato madhëruesit dhe përmendin ata cilët e lavdrojnë emrin e ti. La ilahe illallah, e themi me shpirt e me zemër, për aq herë sa i madhi Zoti përgjigjet lutjeve të atyre të cilët luten. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Dëshmojmë se i dashur i ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahu xhaleshanuhu. O Zot, dërgoj atij salavatet dhe selamet tona. Ati o Zot familjes ti, shokve ti, dhe o Zot fali dhe mshiroj të gjithë besimtarët dhe besimtarët që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit. Amin. Thot profeti alayhi salatu wassalam në hadith vërtet: Inna Allahu ta'ala hayyun karim yastahyi idha rafa'a al-'abdu yadayhi an yaruddahuma kha'ibatayn. Me të vërtet i madhi Zot Allahu xhaleshanuhu është i turpshëm dhe është bujar, është fisnik. E nëse njeriu i ngren duart dhe i drejtohet Allahu xhaleshanuhu, kurse si i madhi Zot nuk mund t'ja kthej atij bosh atij, pra i vjen turp të madhi Zot që t'ja kthej duart bosh robit vet. Thot i madhi Zot në Kur'anin famlart: Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Në një ajet të madh në cilin i drejtohet gjithë secilit prej nesh dhe gjithë secilit prej njerëzve, Zoti juaj tha qartazi dhe kuptueshëm, kthjellët, lutmuni mua që unë t'ju përgjigjem. Si shton dietarët e Islamit, nuk i orientoj Allahu xhaleshanu njerëzit që ti luten pra për tek duaja, vetëm se deshi që Zoti ti mëshiroj
edhe t'i përgjigjet lutjeve tyre. Prandaj profeti alayhi salatu wassalam qartazi dhe bukur e tha në një hadith të mrekullueshëm: "Men futiha lahu babu ad-du'a, futihat lahu abwabu al-ijaba." Ati që Zoti i hap derën e lutjes, pra nëse ti futesh në lutje, ta ka hap Allahu xheleshanu derën e lutjes dhe të ka çu deri tek lutja, dije se ti ka hap i madhi Zoti dhe dyert e përgjigjes lutjes, pra do të gjesh përgjigje tek Allahu xheleshanu. Prandaj ti që ke hall, ti që ke siklet, ti që ke vështirësi, ti që ke smundja apo sprovë dhe ke trishtim, ti që ke borxhe, ti që ke ndonjë gjë e cila ty të mundon, pra dhe ke nevojë dikush të të ndihmoj, ke mundësinë që ti lutesh atij që ka në dorë gjithçka, Allahu xhelleshanuhu, për hallin që ke, dhe ta therrasësh me gjithë shpirt dhe me gjithë zemër. A nuk ke dy durë që ti ngresh, a nuk ke lot që ti derdhësh për hallin edhe për sikletin që ke edhe të thush nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës: "Ja Allah, o Allah." Dhe dije se i madhi Zot të dëgjon, si shtot profeti alayhi salatu wassalam: "Lutjuni, sepse Zoti juaj nuk është as qorr dhe as i shurdhër, ai është pranë dhe i përgjigjet lutjes së atyre të cilët luten me gjithë shpirt, me sinqeritet për Allahu xheleshanu." Trokisni dyert e qiellit me lutjet tuaja, se lutjet janë arma e besimtarit. Lutjet janë ushqimi i pashtershëm i shpirtit. Lutja është esenca e adhurimit. Trokisni sa më shpesh dyert e qiellit, se me të vërtetë ai i cili shpeshton trokitjen ka shumë mundësi që t'i hapet dera dhe të gjej përgjigje. I madhi Zot në Kur'anin famlar thotë: "Emme yujibul muttarra idha daa." Në një të vërtetë dhe realitet shumë të madh, i cili është fakt edhe argument shumë i madh prej të madhit Zot, thot kush është ai i cili i përgjigjet lutjes së nevojarit kur është nevojë. Nëse ke qenë në një hall ose në një siklet, pra, ke qenë në një vështirësi e cila mund të përfundohet në mënyrë pra katastrofike, dhe i ke ngrejt durë tek Allahu xheleshanu, madje jo vetëm ata të cilët janë besimtar, por edhe ata të cilët pra nuk është se janë praktikant besimi, ose për momentin thonë për i lutemi të madhit Zot, me të vërtet pra do të gjesh përgjigje. Zoti xheleshanu e ka garantu për gjithë se cilin momentin që është në hall edhe është në vështirësi, ti kthej përgjigje ati. Prandaj, ku janë njerëzit nevoj, ku janë njerëzit e sprovuar, ku janë ata cilët duan faljen edhe mshiren e Allahu xheleshanuhu, ku janë ata cilët çdo dere trokitën dhe shpeshtuan trokitjen përveç derës më të madhe, derës e Allahu xhelle xhelaluhu. Ka shumë që lutjen e kanë harruar dhe e kanë lënë më një anë, ose e përdorin dhe i kujtohet lutja dhe duaja vetëm në momentin që binë në hallë dhe në vështirësi, ndërkohë që ne jemi të nxitur dhe ne jemi të orientuar që mos ndahemi asnjë moment nga lutja, se lutja është shumë e dashur dhe është shumë e vlerësuar tek Allahu xheleshanuhu. Në hadith transmetohet se profeti alayhi salatu wassalam ka thënë: "Ed-du'a salamul mu'min." Me të vërtetë duaja është paqja, është preja, është qetësia e besimtarit. "Wa imadu din." Gjithashtu është shtyllë prej shtyllave të fesë, se ka të bëjë me adhurimin direkt drejt për drejti. Madje është esenca e adhurimit, siç thot profeti alayhi salatu wassalam: "Wa nuru as-samawati wal ard." Dhe është drita e qejve dhe e tokës. Ai i cili bën dua gjen qetësinë e shpirtit, gjen ushqimin e zemrës së shpirtit të tij. Ai i cili lidhet me duan, ai padyshim është në fe dhe është në besimin e Allahut xheleshanu. Ai i cili praktikon duan dhe kur nuk e lën atë, ka dritë për të në qiell dhe në tokë, për Allahu, prej Allahu xhelle xhelaluhu. A ka ndonjë lutje të cilës i përgjigjet i madhi Zot për hallet edhe problemet që kemi në këtë jetë, ose për hallet edhe sikletet e jetës tjetër? Nëse njeriu don të lutet për një hall ose për një problem, a ka ndonjë lutje me të cilën mund ta lutë Allahu xheleshanu dhe ti përgjigjet për ndonjë lutje specifike? Po, vlla ime dhe motra ime, ka lutje specifike, të cilën e ka treguar neve profeti alayhi salatu wassalam Muhammed Mustafaja, paqja e Zotit qoftë me të. Shiko sa bukur tregohet në një hadith tek Imam Ahmedi, tek Imam Bezari, nga Saad ibn Abi Waqqas, histori dhe ngjarje që ka ndodhur në kohën e Omerit radiallahu anhu, Zoti qoftë i kënaqur me të, kur ishte prisi muslimanëve. Dhe historia është e vërtetë, është e saktë për nga transmetimi. Saad ibn Abi Waqqas një ditë hyn në xhami.
hynë në xhami dhe gjenë në xhami Uthman ibn Affanin, që ishte një nga sahabët e daluar të profetit alayhi salatu wassalam. Me të hyrë muslimanin xhami, shikon vllajin e tij dhe i jep selam. I jep selam, i thot assalamu alaikum, paqja e Allahu xheleshanu qof me ty. Thot Sa'd ibn Abi Waqasi, Më pa Uthmani, më përfshiu me shikim. Kështu thuhet, hatta mele e ajnejhi minni, i mbushi syt me pamjen time, pra më përfshiu komplet me shikim. Por se selamin nuk më ktheu. Ja përsëriti për zdyti Sa'd ibn Abi Waqasi selamin, dhe Uthmani radiallahu anhu, zoti qofti kënaqur me të, nuk ja ktheu selamin. Interesant. Çuditet Sa'd ibn Abi Waqasi, mërzitet shumë, trishtohet. Si ka mundësi që muslimani mos t'i kthejë selam muslimanit? Atëherë çfarë bëri? Mos vallë shau, mos vallë ofendoi, mos vallë filloi edhe ky ja ktheu me të keq, apo ja ktheu e paragjykoi direkt, shkoi te më e keqja. Atëherë tha, kjo është çështje e madhe. Nuk mundet që të ndërpritet selami midis muslimanëve vetëm se për një çështje të madhe, dhe menjëherë u nis për kupër tek Omeri, tek prisi i muslimanëve. Shkoj të këprisi i muslimanëve Omeri radiallahu anhu, zoti qofti kënaqër me të, dhe i thot, ja emir el mu'minin, o prisi besimtarve, ti që ke përgjësinë e gjithë muslimanëve, ti që e drejtuesi jon, a ka ndodhur ndonjë ndryshim në islam? A është kjo feja që e zbriti Allahu dhe që kemi mësu prej Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, se është e çuditshme mos t'jepet selami edhe mos kthehet selami midis muslimanëve? Apo ka ndryshuar diçka që unë nuk e di? I thot, çfarë ka o Sa'd? Thot, wallahi, thot, hyra në xhami, thot, i dhash selam Uthmanit, thot, dhe Uthmanin m'pa shumë mirë, thot, dhe nuk pa ktheu selamin. Po Omeri radiallahu anhu, çfarë bëri? Çfarë i tha? Hajtë, s'ka problem, se herën tjetër do ta kthejmë, ose vritmi e pale. Me një herë tha, thirrën i Uthmanin këtu, tha, ta sqarojmë këtë punë. Është shumë e rëndë që të ndërpritet selami midis muslimanëve. Thirrën i Uthmanin, tha, që ta sqarojmë këtë punë edhe këtë çështje. E thirri Uthmanin. I tha Uthman, tha, si është çështja që besimtari, pra vllai jot, t'jep ty selam dhe ti nuk ja kthen selamin? I thot, ja emir el mu'minin, s'mka dhon gjë selam, s'kam pa gjë. Thot, vallai, thot Sa'di, m'pa, thot, shumë mirë, thot, m'pa, me përfshiu me shikim. Subhanallah. Uthman ibn Affan, i zoti qofti kënaqur me të, kish pas hallet edhe problemet e veta, sikletet e veta, dhe thot se edhe ai njeri është si gjithë njerëz të tjerë. Atë kanë ndodhur ai herë, o vllai im, që hyn xhami për shembull, të fol dikush nuk e ke menë se mund të kesh i hall ose i prekupim, ose dikush do që me të konsiderue dhe do që me të taku me ndru dy fjalë, ti nuk je mirë shpirtërisht. Ke ngarkesë se njerëz gjallë jemi me shpirt e me zemër, kemi gjak që qarkullon nëpër vena edhe nëpër damar. Jemi njerëz prej mishi, nuk jemi prej hekri. I diçka na ndodh për shembull në familje, ose na ndodh i siklet me dikë, me një njeri të keq, ose me isprov ke puna ose diku tjetër, dhe nuk e ke menjen në rehat, ose mund të kesh fëmijën smun. E direkt njeriu nuk duhet paragjykoj, po ky që ka bën me një mos fol ka me goj, po ky s'kthej ka përgjigje, po ky ç'a boka ky kështu, po ky ashtu. Ndërkohë që selami është sunet, është traditë profetike që të shpërndahet dhe të përcillet tek muslimanët, dhe është obligim që të kthehet ndaj muslimanit. Neve sot flasim i dhon selam njëri tjetrit, edhe me i kthy selamin njëri tjetrit. E unë jam shumë i bindur që ka njerëz cilët nuk din akoma me përshëndet prindin, nuk din akoma me përshëndet komshiun që e kanë aty, nuk din akoma me shpërnda një përshëndetje me zemrë dhe me shpirt dhe me buzëqesh, të cilat nuk janë prej fesë tonë, se s'ka qenë ky Muhammed Mustafaja alayhi salatu wassalam. Ne nuk po themi për këto kategori njerëzish. Ne po themi për ato njerëz cilët e duan Allahun me gjithë shpirt. Po themi për ato njerëz cilët e duan Muhammed Mustafan alayhi salatu wassalam, i duan muslimanët. Nuk urrejnë, nuk kanë smir, nuk kanë zili, nuk përgojojnë, nuk përçajnë, nuk bëjnë. Ne për këto po themi. E Omeri radiallahu anhu e kapi situatën, edhe thot, si është çështja? I thot Uthmani, wallahi, thot, nuk kam pa, thot. Syni kemi thonë, edhe populli thot, nuk shef syni, po shef menja. E kishe pas pa me sy, po nuk e kishte menjen fare, shumë i hutum. Po qa e prokupote Uthmanin radiallahu anhu, zoti qofti knaqër me te. Me gjitha te thot, estaghfirullahu e tubi i lej, thot, i kërkoj fali Allahu dhe pendojmë të këzoti nëse ka ndodhë diçka e tilë. E Uthmani nuk mund gënje me pa me sy dhe thot se pash. Uthmani radiallahu anhu ishte i përgzu me xhenet. Atëherë i thot, ja emir el mu'minin,
o prisi besimtarve, jemi njerëz, na ndodhin hallë dhe probleme, na ndodhin siklete. Dhe thot po e vrisja menjen, thot për një dua të cilën neve thot kemi qenë me profetin alayhi salatu wassalam, dërguimin e Allahut, dhe na tha, aty ju tregoj un juve një dua, pasha atë në dorën e cilit është shpirti im. Pasha atë në dorën e cilit është shpirti im. Nëse e lut Allahun xheleshanu me këtë lutje, ai do të të përgjigjet për çdo halli që të kesh. Në momentin që na e tha profeti alayhi salatu wassalam këtë fjali dhe do të më na tregu duan, erdhi një person, një beduin nga Shkretira, dhe filloi ta pyesi dërguimin e Allahut për Islamin, për fen, për besimin. E u zgjat biseda, e u zgjat dhe neve i hapëm rrugë normalisht, se profeti alayhi salatu wassalam i jepte prioritet atyre që e kishin më të nevojshme, ndërsa sahabët aty kishte për ditë. Në momentin që zgjati biseda, pastaj u harru filli bisedës dhe i dërguimi Allahut, pra u çuë dhe hiku për mbanesën e tij. Thot subhanallahu, tha po vrisja mendjen, sa të nevojshme e kemi këtë dua sot. O prisi besimtarve, se kemi hallë, kemi probleme, kemi siklete. Si nuk na e tregoi neve profeti alayhi salatu wasalam, si smundëm ta merrnim këtë hadith edhe këtë dua prej profetit alayhi salatu wasalam. I thot Omeri radhiyallahu anhu, wallahi i thot, pashallahu edhe un kam qenë aty thot. Edhe un thot po mkujtohet thot edhe thot subhanallahu, si nuk arritëm me mor këtë dua. Ndërsa Sa'd ibn Abi Waqqas, që ishte personazhi kryesor i ngjarjes, thot, ndërsa unë thot do t'ju tregoj se kush është kjo dua thot, sepse juve do të ndejtët në xhamin, ndërsa unë u çova dhe i shkova nga mrapa profetit alayhi salatu wassalam, derisa i shkova afër shtëpisë tij dhe i thash, ja Rasulullah, o i dërguami Allahut, na thet ju tregoj një dua, pasha atë në dorën e cilit të shpirti im, ai që e lut Zotin me këtë dua, ati do t'i përgjigjet duaja. Kush është kjo dua, o i dërguami Allahut? I thot, kjo është duaja e profetit Yunus. La ilaha illa ente subhanake inni kuntu min adh-dhalimin. Hadith i vërtet. Kjo është duaja e profetit Yunus, në cilën, me cilën e luti Allahu xheleshanu brenda tre errësirave, kur ishte në barkun e peshkut, thot la ilaha illa ente, nuk ka zot tjetër që me drejtë ta meritoj adhurimin përveç teje o Allah. Subhanak, i lartësuar dhe largt metave jeti. Nuk ka lidhje të metat edhe mangësit me ty, Allah. Inni kuntu min adh-dhalimin. Unë i kam bërë padrejtësi vetvetes time me gjinofe, edhe me mëkate edhe me të meta. Kjo dua, siç transmetohet në një hadith tjetër të sakt prap, nëse 40 herë lut Zotin Xheleshanu për një çështje me këtë dua, ka për të ta dhënë Allahu Xheleshanu. Mbaje këtë dua e ke në surën Enbiya, merre. Aty e ke pra në një ajet e ka përmend Allahu Xheleshanu, është duaja e Dhununit, pra e Yunusit alayhis salam. E lust madhin Zot Allahun Xheleshanut na falet, na mëshiroj. Amin. Elhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil amin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Jemi sot në këtë xhumë dhe po falemi për Allahun Xheleshanuhu. Dëgjojmë fjalën e Allahut dhe fjalën e profetit alayhis salatu wassalam. Jemi sot këtë gjuma dhe i drejtojmë i të madhit Zot me besimin e zemrës edhe me besimin e shpirtit. Në qofë se neve sot jemi këtu prezent, dijeni se mirësia e parë mbas Allahu Xheleshanu i takon një personi që quhet Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ai person i cili e përcolli këtë mesazh të madh dhe këtë besim kaq të bukur dhe të mrekullueshëm. Prandaj vllai im edhe motra ime, kur mos nguro edhe mos u bëj kopracë, po sa më shpesh të bish në salavat, ti dërgosh salavat ti njeriu të madh Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Ti njeriu që e ngriti Allahu xhelleshanu, sidomos është e pëlqyeshme në ditën e xumat, ditën e premte. E nëse ti çon një herë salavat profetit alayhi salatu wassalam, ajo do të t'japi ty pra prej mirësive, do të cieli prej begative që ti nuk i imagjinon dot. 1 me 10 ta kthen Allahu xhelleshanu. E sa herë që qonë salavat për profetin alayhi salatu selam dhe i dërgon selam, edhe i dërgumi Allahu ta kthen selamin. Thot një nga sahabët e profetit alayhi salatu selam, thot, o i dërguar i Allahut, sa prej duas, prej lutjes time ta bëj salavat për ty, ta bëj salavat për ty, Allahumme salli ala sejdina Muhammed. Sa prej lutjes time, sa pjes, i thot, bëj sa dush. Hadith i sakt. I thot o i dërgumi Allahut, nëse unë thot e bëj qerekun e lutjes time salavat,
i thot atë herë, thot, do të t'japi Allahu Gjeleshanu mirësi. E nëse e shton, akoma më mirë për ty. Po mirë i dërgumi Allahut, nëse unë e bëj, thot, gjysmën e lutjes time, salavat për ty. Thot, edhe nëse e shton, akoma më mirë ka për të dhënë Allahu Gjeleshanu. Thot, i dërgumi Allahut, e nëse unë, thot, e bëj tre çerekun, akoma më mirë, thot, e nëse unë e bëj të gjithë lutjen time salavat për ty, atëherë do të t'i heqi Allahu Gjeleshanu brengat dhe do të t'japi atë që kërkon. A e kupto vllai im se me këtë njeri të madh neve duhet lidhemi sa më shumë. Neve duhet lidhemi sa më shumë, zemrat tona duhet ta dunë sa më shumë. Ky njeri që e deshi Allahu Gjeleshanu më shumë se kushdo tjetër. E dashuria për këtë njeri ta afron me të madhin Zot, me Allahun Xhelle Xhelaluhu. Bjerndin salavat për Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam. Allahumma salli ala sayidina Muhammed wa ala ali Muhammed. Vlezër të nderuar, e lus Allahun Xhelle Xhelaluhu që të na falë dhe të na mëshiroj. E lus Allahun Xhelle Xhelaluhu që ne të na shtojë dashurinë për të madhin Zot, dashurinë për profetin alayhi salatu wassalam, dashurinë për fenën e tij, për Kur'anin famlar. Këtij Kur'anit të shërbejmë, ta mësojmë, të mësojmë sa më shumë prej tij dhe ta vëmë edhe në praktik me lehen Allahu Xhelle Xhelaluhu. Elus Allahun Gjeleshanu të na shtoj dashurin për njëri tjetrin, të na i pastroj zemrat edhe shpirtrat. Elus të madhin Zot që të na pastroj nga mëkatet edhe nga gjunahet e prej kësaj bote, dalim pastrum ditën që do dalim për para ti të jemi faqebardh. O Zot, na falë ne, fali prindit tanë, fali të gjithë besimtarët dhe besimtarët. Amin. Inna Allahe ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salah. Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. La ilaha